Përshëndetje nga unë Antoleta, sot jemi në delin tim. Pasioni për modën më ka thjell disa javë në Shqipëri, duke lënë dy fëmijët e mi në Gjermani vetëm. Nuk është thjesht, por ne doja dalim. Atëre, unë që fëmi ka pas shumë pasione, kam qenë ajo grifsha kur merja dhe rroba borx, vetëm për të kombinuar ripin e verdh me sandalet e verdha. Gjatë gjithë kohës, kam kërkuar gjithmonë të jem ndryshe, madje edhe më ndryshe se miket e mia. Gjithmonë në shkollë ekskursionit kam qenë unë para. Në sfilatat e modës kam qenë unë para. Edhe në shere kam qenë unë disi e para, por jo për keq. Tani do ju ftoj të ndiqni dhe historinë e jetës time, si kam ikë në Gjermani dhe të papritura që më ka sjell jeta. Atëre, unë me bashkëshortin tim janë njëjtë shumë e vogël. Nuk ka qenë as pak e lehtë, sepse jetonte në Itali, në një qytet të Italisë në Firenze, ndërsa unë studioja pastaj administrim biznesin në qytetin e Vlorës. Mua Shqipëria më pëlqente shumë. Ai nuk donte të kthehesh në Shqipëri, ndërsa unë nuk doja të shkoja në Itali. Dhe si përfundim vendosim që ai të kthehesh në Vlorë. Në Gjermani ne kemi vendosur të emigrojmë në vitin 2015. Kur unë isha shtatzane me djalin tim të dytë, isha 8 muajsh shtatzane, kushtet e vështira të jetës në Shqipëri dhe zhgënjimi që pati bashkëshorti im nga Shqipëria, e vendosëm të emigrojmë në Gjermani. Zhgënjimi i më i madh ishte duke parë në ato kushte, bashkëshorti im vendosi që ne të ktheheshim, dhe i kishim bërë gjithë ato rrugë, Shqipëri, Itali, Itali, Gjermani, dhe i thash në asnjë lloj mënyre ne nuk kthehemi më mbrapsht. Dhe unë kam jetuar me ato kushte, pastaj kemi na transferuar në një shtëpi të vogël, kur kushtet dhe atje ishin shumë të këqija. Problemet e mia shëndetësore unë nuk kisha dalluar, një gjermane që erdhi më gjend aty afër, më tha, a do shkojmë tek doktori? Më mori me makinën e saj, shkuam tek doktori dhe aty u kuptova që unë isha rrezik për jetën unë edhe fëmia. Do të thënë, mos të kishte qenë ajo Gjermania, unë nuk do jetoj as unë as djali im sot, sepse unë nuk e dalloja veten time që po përkeqësohesha. Kam ndërë në spital një javë, bashkëshorti im s'ka pas as telefon që të komunikojmë dhe nuk e dija çfarë bësh me bashkëshortin dhe djalin tim 2 vjeç. Ka qenë një periudhë shumë e keqe, sepse vetëm qaja dhe nuk e kuptoja çfarë po ndodhte me shëndetin tim dhe çfarë po ndodhte me djalin tim të vogël, sepse ishte herë e parë që ne ndaheshim. Çdo gjë kaloi shumë mirë, unë u ktheva në shtëpi. Pastaj filluan problemet e dokumentave, sepse shteti gjerman Shqipërinë nuk njerëz për azil politik Shqipëria. Edhe jemi munduar shumë për letrat, jemi integruar, fëmijët i kanë futur në përkurse. Vetë gjuhën e kam mësuar, gjuhën e rrugës, pa ndonjë kurs për gjuhën. Po kërkonin kontrata pune që të jetonim. U lidhëm shumë me ta, na doni shumë dhe vendosin të bëni pamundur që ne të qëndronim në Gjermani. Ata vendosin të dërgonin firmat e tyre që ishin dakord që kjo familje shqiptare të qëndronte aty në disa zyra shtetërore në Gjermani. Kemi pritur një vit e gjys dhe na erdhi një përgjigje pozitive. Kur ka ardhur përgjigja pozitive ka qenë dita më e lumtë, nuk më besohesh, domethënë pas disa kohësh që mundësit ishin shumë të pakta, ne e arritëm qëllimit që ne të qëndrojmë në Gjermani. Arsyeja që pse unë doja të qëndroja në Gjermani ishte siguria që të fal ai si vend. Ndihesh i sigurt për fëmijët, ti shikon të ardhmen me sytë e tu, kultura, të gjitha, dhe unë Gjermaninë nuk e ndrojmë asnjë shtet tjetër edhe me vendin tim, sepse atje kam siguri. Përveç të mira që më ka dhënë Gjermania, për të realizuar pasionin tim nuk mi ka dhënë mundësit, sepse njerëzit atje janë shumë të thjeshtë, kam pasionet të tjera. Këtu ndihesh më lirë të realizosh pasionin tënd. Kur vishem style në Gjermani më shikojnë çuditshëm dhe ndihem shumë në siklet, sepse atje janë gjithmonë shumë të thjesht, make-upi nuk pothuaj se nuk e përdorin fare, dhe gjithmonë kur lëviz në rrugët e Gjermanisë ndihem shumë e çuditshme, të them vërtetën, dhe familjarët i vë shumë në siklet, sepse gjatë gjithë kohës i kanë sy tek mua personat që kalojnë, dhe është pak e vështirë, por
Në fund un krenojem kur gjithmonë kur shkon kur shkoj tek shkolla e fëmijëve që më thot gjithmonë djali, "Mami ti je shumë ndryshe nga mamat e shokëve të mi, po mua ti më pëlqen, sepse ti ke shumë stil." Dhe kjo më bën mua shumë të lumtur që ndonjëherë nuk i mendoj çfarë, nuk i shikoj shikimet e çuditshme të njerëzve në Gjermani. Unë në Gjermani ndikohem shumë, sidomos në festat që jam me gjerman, mundohem të përshtatem pak stilit të tyre. Por të them vërtetë, un kam filluar disa komshi kam ndryshuar pak me stilin e tyre, tani kanë filluar më marrin me ndihmë, make-upin shumë merr, mundohem shumë të ndryshoj dhe i kam ndryshuar disi, edhe gjermanët me personat që rrethohem. Unë në stil mundohem të jem gjithmonë ndryshe, sepse shikoj shumë influencer, blogger në Shqipëri që mundohen të jenë të fokusuar në një stil. Unë mundohem gjithmonë të jem një stil shumë i veçantë dhe po të shikoni profilin tim, e kam shumë ndryshe nga shumë vajzat të tjera, sepse mundohem gjithmonë të jem ndryshe dhe në Gjermani të jep shumë mundësia të gjesh veshje si që mendon, si që ndëron. Të jep shumë mundësit. Unë më shumë bëj dhe bleri online. Jam tip që nëse shikoj diçka, e marrë dhe mua nuk zhgënjem asnjëherë nga veshjet që zgjedh në internet. Unë e kisha menduar shumë herë që të hapja profilin Instagramit, por nuk e di, kishte diçka që më pengonte. Shoqet më thoshin gjithmonë, "Enti ti vesh shumë bukur, pse s'hap një profil, të bësh si këto gocat e tjera." Nuk e di, kishte diçka, një frikë. Pastaj një ditë ka ndodhur, jam zënë me një shoqe për diçka, edhe e kam bërë si punë nati dhe godita në shoqin. E hapa profilin dhe brenda 2 vitesh unë urita shumë në Instagramin tim. "Faleminderit shoqe se ja ku jam sot." Sot është shumë e vështirë të arrisësh faqen në Instagramit, sepse janë hap shumë faqe të tjera. Por unë kam qenë gjithmonë vetvetja, kam shfaq gjithmonë jetën time, jo vetëm gjërat e bukura që më kanë ndodhur në jetë, unë gjithmonë përpiqem që të shfaq edhe gjërat që kam vështirësit, që ndihmoj personat që jetojnë në Gjermani. U kam shumë djegëse që jetojnë atje, sepse tani në Gjermani janë shtuar shumë edhe emigrantët. Edhe këto, këti, bëj, gjithmonë më thonë, je shumë e drejtë për drejtë, shumë e thjeshtë, sepse thjeshtësia është mbreti i botës dhe unë jam munduar gjithmonë të qëndroj me këmbën në tokë. Për hapjen e Instagramit tim, bashkëshorti im nuk ka qenë shumë dakord në fillim, sepse i dukesh një tabu, sepse ne jemi rritë në një qytet siç është Vlora, sepse ne gjithmonë ecim me mendimin çfarë do thoj filani, çfarë do thoj filania. Por jam munduar shumë që t'ja mbush mendjen dhe ta kuptoj që unë këtë dua. Ky është pasioni im. E kupton, këtë dua me shpirt dhe është munduar që të më kuptoj dhe ai është mbështetja ime më e madhe sot. Problemi më i madh i bashkëshortit tim është mos të më ndjekin mua meshkuj. Të lutem as mashkull në faqen time, vetëm femra më duan. Këtë ka pak problem, edhe veshjet e egzageruara, sepse mendoj se ka shumë të drejtë, sepse un jam një nën me 2 fëmijë, edhe besoj se i shkon dhe profili tim. Gjërat e tjera janë shumë në rregull, çfarë postoj, vetëm këto dy gjërat janë kryesore, edhe shpresoj mos ma mbyll pasaj intervistë te Instagrami i parë. Ndërsa përsa i përket fëmijëve, është edhe shumë e lodhshme, sepse mua Instagrami më merr kohën e ti, shumë herë mërziten, "Mami ti e ke mendjen për foto," "Mami prapë nxore telefonin për foto," "Ku shkoj me pushime," është pak e vështirë, sepse unë duhet të realizoj fotot e mija, duhet të përkushtohem atyre, duhet të shkoj edhe qytetet që ne vizitojmë, po gjithsesi unë ja dal edhe gjithmonë më thot edhe bashkëshorti, "Ku e gjen gjithë këtë energji që i bën të gjitha?" Por nga dëshira dhe pasioni unë i realizoj, dhe pse ndonjëherë më duket edhe vetë shumë e vështirë, por ja dal. Për të realizuar fotot është shumë e vështirë, sepse në Gjermani është koha shumë gri, gjatë gjithë kohës se kemi kohën skandal, por mundohem kur del dielli, unë jam me të qindën e sekondës që të kap diellin, të kap fotot, dhe për fotot më ndihmon kunata ime, nusa e vllajt, ku kemi jetuar 4 vite në një shtëpi dhe atë e kam prapë një mbështetje shumë të madhe dhe nuk lodhet asnjëherë me fotot e mia, me tekat e mia, me nervat kur nuk më pëlqen foto, atë e kam gjithmonë, domethënë që më realizon fotot. Pastaj dhe të ardhurat nuk janë keq. Unë nga kjo punë nuk blej pothuajse asnjë gjë.
Dhe Gjermania të ofron shumë erë më shumë se në Shqipëri, sepse atje bashkëpunimet janë funksionojnë shumë erë më ndryshe se këtu. Dhe si ta themi, djersa që ti edhe për këtë punë, atje të vlerësohet dhe unë për këtë jam shumë e kënaqur. Kontratat e para në Gjermani nuk kanë qenë të thjeshta. Të them vërtetën, unë kam shkruar vetë firmave në fillim. Nuk mund të them që o, mua më kanë kontaktuar vetë. Jo, është një gënjeshtër shumë e madhe dhe kur e dëgjojmë nga bloggerët të tjera, jo. Në fillimet e mija unë kam shkruar vetë. Kam tentuar mesazhin e parë, më kanë kthyer përgjigje negative, kam tentuar të dytin, derisa më kanë pranuar dhe unë jam rrit dhe jam kjo që jam sot. Do me thënë, po nuk u shkruajte, po nuk të tentove vetë, nuk të vinë firma aty të shkruaj. E shumë e vështirë, në fillimet me pak ndjekë sa kam pasu. E di çfarë kam më bënë re, që ndjekësat janë shumë, për shumë kurios kërën familjen ose fëmijat. Së mos kërën bashkëshorti më shtojnë shumë shikime, nuk e di, edhe vetë thot a ishko sa like e marrë të kjo foto, ishke darë me mua, krenoj gjithë modë, i temë, se, ti nuk dojë, shikon, ti dojtë me ndimosh. Edhe duke qenë kaq kurioz për jetën time, mundohem të jem sa më shumë aktive. Unë në një moment mundova të hapja edhe një kanal në YouTube, por e ndalova sepse kur shkoja me pushime ishte shumë e vështirë. Duhet të përkushtohesha vetë kamerës dhe nuk kishte asnjë persona që më shoqëronin, stresoheshin, nuk shijonin më, u bë jeta shumë monotone dhe vendosa që kanalin YouTube ta mbyllja dhe të mbaj vetëm Instagramin sepse familja do përkushtim dhe nuk mund t'i mbaja dot të gjitha. Dhe pasioni im tjetër veç Instagramit është edhe gatimi. Unë jam një anvis shumë e mirë, më pëlqen shumë të gatuaj. Edhe shumë shpeshherë në Instagramin tim edhe gatimet që bëj gjatë javës. Kam menduar të hap dhe një vlog për gatim, por do kohën e vetë dhe shpresoj me kalimin e kohëve do e hap edhe vlogun e gatimit dhe t'u tregoj çfarë di të bëj. Përveç pasionit tim për Instagramin dhe për gjërat e tjera, unë kam shumë ëndra, për fokusi dhe për kushtimi më i madh është e dy çunat e mi, Ergi dhe Emil. Sepse është moment që ata më kanë më shumë nevojën, sepse me dy gjuhë është shumë e vështirë. Unë gjermanishtën e di, po jo në mënyrë perfekte, e flas me theks vlore. Edhe mundohem shumë që mësimet i bëj me ta, jam shumë nënë e përkushtuar. Ky është momenti që, siç po ju thoja, që fëmijët e mi kanë më shumë nevojë për mua, por unë mora një sakrificë mbi shpatulla, vendosa të vi në Style Star. Të vazhdoj ëndrën time, por disi fëmijët e mi janë të sigurt, sepse janë me babain e tyre dhe me vllajin dhe me nusën e vllajit tim. Erdha në Shqipëri për të kryer operacionin, nuk shkoj ashtu si që kisha menduar, kanë dash 3 orë të më shpëtonin nga jeta, oksigeni më shkoj 20%, më kanë shpëtuar me elektroshot. Unë baj mund të, dhe më thënë, duhet më zgjonin të më nxirin narkozën, anestezin, sepse ndryshe duhet të isha futur në koma, është pjesa më e vështirë që unë duhet të atregoj, por unë ja dola vesën për qunat. Vetëm ata me ndoja në atë moment, edhe dhimbja më e madhe ishte që dhimbja që do i lija familjarve, për një unë të kuptonë, gjithmonë me ndoja qëfar i bëra unë vetës dhe familjarve, për një undë, nuk e besoja që unë isha në atë gjëndje dhe që mundohesha që të shpëtoja nga jeta. Dhe më thëmë, për falë doktorave, së mund të tua edhe poshtë, unë jam këtu dhe e dua jetën më shumë se kur dhe dua të tregoj njerëzve që jetohen jetën, mos mbani më rira, dhe bërë një atë që doni, kushdo që të dalë kundra, mos e pranoni. Vazhdoni ëndrat, atë që ju bën ju të lumtur, sepse nesër ju mund të mos jeni më, edhe personat që ju doni mund të mos i keni më afër. Çdo gjë që grimca të vogla shijojeni, sepse jeta është shumë e shkurtër, edhe asnjëherë nuk e di çfarë na ka, çfarë na sjell Zoti. Dua t'u jap dhe një mesazh të gjithë të rinjve shqiptar, që duheni veten ashtu si që u ka bërë Zoti, mos kërkoni asnjë ndryshim të vetja juaj. E vetë me gjithë që vlerësohet në jetë është shpirti, nëse ke shpirt të bukur, ti e i gjithë i bukur. Dhe u jap mendim sepse me atë që kalova, kuptova që
rëndësi ka shpirti dhe jo bukuria, sepse me shpirtin ti arin çdo gjë në jetë. Atëherë, unë pranova veten kështu siç jam dhe kështu po konkuroj dhe te Style Star. Unë po futem në javën e 6, nuk është aq e thjeshtë, sepse konkurentët kanë krijuar vetbesim, kanë krijuar miqësi, aleata të ndryshme, por gjithsesi unë po konkuroj për stil, jo për miqësi dhe do përfaqësoj veten. Edhe shpresoj të votoj siç duhet, mos të lidhe me askënd me zemrën, sepse pastaj dhe votat do filloj, sepse jam tip që lidhem shumë me njerëzit edhe veproj me zemrë dhe nuk dua në Style Star, sepse dua të votoj ashtu si që shikon syri im kritik dhe magjik. Si java e parë për mua ishte shumë e vështirë, kam dojnë të mamë si një hu, shumë emocionuar, stres si do dalë, të mamë e ngrirë, shpresoj javët në vijim të jem më të qliruar edhe të shfaq mendimin tim ashtu si që unë do doja, sepse mendoj se nuk kam qenë vetë vetja fare, kam qenë shumë e ngrirë. Të gjithë mundohen me stilin e tyre, por unë mendoj më me stil janë dy çunat, QX edhe Albioni, është Dea, Elisiana, do më thënë që mendoj që janë më... Nga Dea bëhet programi, më pëlqen shumë, sepse e thotë mendimin ashtu si që ajo mendonë. Edhe ndaj më pëlqen shumë e drejtë për drejtë, është nga jugu pra, ka si tjetë ndryshe. Ndërsa më fake, nuk do jepja emër, sepse është akoma shumë shpejt, se mund të jap emrin tani dhe nesër mund të më pëlqej dhe kundërshtoj veten time, duhet të presë, por nuk më pëlqen kjo mënyra që në votim, kur votojnë, nuk shikojnë asë copën, asë mënyrën e qepjes, thjeshtë do të vërë ajo tre se i dojë kokra i qefit, a shu e vendosë, nuk shikon detaj, dhe kjo më vjen shumë i natë. Dhe këtë kuptova këtë erë, që nuk votojnë si që ata e duan vërtet e ndjejnë, dhe vlerësojnë, ata votojnë, shumë ata mua, unë grita një ditë bukur, me onë, do t'ja për 200 toletë, se këshumë do mua kokra i qefit, jo. Për këtë jam shumë e shgënyër, të temë vërtetën, por se disi do shkojnë në javë në vijim, shpresoj të dalë djeli dhe ata të votojnë si që meritojnë. Gjithse si për mua primare është kur marë feedback nga Instagram im dhe nga njerës që mua një njojnë, kjo është më e rëndësishmja. Më kam pritur shumë mirë, ju kam pëlqyer shumë. Nuk e di pse njerëzit e kanë këtë mani nëse ti del në televizion, je dikush akoma më shumë më rëndësi se si ishe më para. Por kam marrë shumë feedback të mi, jam shumë e lumtur, kam marrë shumë mesazhe pa fund, më kanë shpërndarë shumë persona. Shpresoj të vazhdoj kështu edhe të heqë emocionet. Edhe familjarët gjithashtu e hoqën nga koka e tyre ato tabun e madhe, edhe janë më të lirshëm, ju kam pëlqyer shumë, sidomos daljen me dy çunat e mi, ishte një dalje shumë e veçantë, që do mbahet mend shumë në mendjen time edhe të shumë personave që na rrethojnë. E kam pritur shumë mirë, jam shumë e lumtur. Dhe me që jemi te familjarët, reagimi bashkëshortit ishte shumë i mirë. Veshën time të pare pëlqeu shumë, dhe pse s'do tonte që ajo e qara i fustanit ishte, do tonte e mbuluar. Po që se si reagimi shumë i mirë, i thash nuk ishte rroba qepse në atë moment që të ma mbyllte të qarë. Gjithsesi edhe ai më priti shumë mirë edhe si gjithmonë është mbështetje. S'mund t'ja e poshtë. Ju ftoj të ndiqni Style Star, ju e dini shumë mirë këtë duhet të bëni tifo. Unë vlerësoj shumë supportin tuaj, ne do bëjmë gjëra shumë të bukra. Na ndiqni në javët në vazhdim me surpriza. Deri atëherë.